Një atentat me armëzjarri mes ditën e kësaj të dielë ka ndodhur në lagjën Uji i Ftohtë në Vlorë, ku dy persona kanë humbur jetën, ndërsa një tjetër ka mbetur i plagosur në gjendje të rëndë shëndetësore. Report Televizion ka mësuar se persona ende të pa identifikuar i kanë bërë prit Armando Sulejmanit, njohur me pseudonimin Çipuri, duke e lënë atë të plagosur rënd. Ndërsa të vdekur mbeten Orest Rexho dhe Arjan Hasani, të cilët janë kunati 42 vjeçari Sulejmani dhe shoku i tij. Trupat e viktimave u gjetën nga policia rreth 2 metra larg njëri tjetrit, njëri prej tyre në një makinë Passat, ndërsa tjetri në rrugë. Kanë qenë banorët e zonës që kanë raportuar pranë uniformave blu për të shtëna me armë, nga ku u zbulua bilanci i rënd. Autorët janë larguar më njëherë nga vendi i ngjarjes, ndërkohë që autoritetet kanë gjetur një automjet të djegur në Babic, e cila dyshohet të jetë atentatorëve. Brenda në automjet janë zbuluar edhe 3 armë Kalashnikov. Nga të dhënat e para hetimore, dyshohet se ngjarja e rënd të ketë ndodhur për larje e sapësh mes bandave, duke rënduar kështu bilancin tragjik në qytetin bregdetar. Kjo për faktin se 42 vjeçari Sulejmani është një person me precedent të shumë penal, a e njëhet nga policia si antar i bandës e Gaxhajit, ndërsa në vitin 2016 i shpëtoi një tjetër atentati, ku ndaj tij u qelluan 11 plumba, por vetëm njëri arriti ta kap. Ndërkohë policia ka ngritur postblloqe për identifikimin dhe arrestimin e autorëve të ngjarjes së rënd të kësaj të diele. Thank you.